Përshëndetje miqi, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Pas lajmeve fleshjes apo ndoqët, të shohim se cilat janë informacionet më të fundit në vendet e Balkanit Perëndimor. Nesër në Bruxelles mbahet takimi midis kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe delegacionit të Kosovës me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe delegacionin e Serbisë. Kryeministri Kurti, së bashku me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi, janë nisur sot drejt Bruxellit, ku edhe do të mbahet takimi. Ndërkohë, me ta, sigurisht është një delegacion që përfshin zyrtarë të tjerë të qeverisë së Kosovës. Pritet që në këtë takim të prezantohet drafti i statutit të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës, është kjo një pikë kyçe e negociatave. Duhet rikujtuar që kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se nuk do të lejoj krijimin e çfarë do lloj forme në fakt të një Republika Srpska në veri të Kosovës, i ka bërë këto komente në një intervist për median kroate Hina në prag të takimit. Ndërko, Petar Petković, i cili është krye negociatori i Serbis, ka thënë poso se krijimi asociacionit nuk varet nga Kurti, ka ritheksuar se është një marveshje e nënshkruar 10 vjet më parë dhe që duhet të zbatohet. Ndërko, në lajmet e tjera ka pasur sot disa informacione që kishin të bënin me largimin e njërit prej avokatëve të Recep Selimit në gjykatën e Hagës, pra në dhomat e specializuara, si të shue. Në fakt, ka folur gruaja e ti, e cila ka shpjeguar se nuk bëhet fjalë për largim të avokatit, por ajo ka thënë se avokati David Jung mbetet pjesë e ekipit të mbrojtjes së Recep Selimit, por që për arsye shëndetësore që ka David Jung, avokat kryesor do të bëhet Geoffrey Roberts. Ndërkohë në Prishtinë është protestuar sot në ditën e 1 majit. Është protestuar sigurisht duke kërkuar rritjen e rrogave, por edhe kushte më të mira pune. Do ndjekim një material shumë të shkurtër pa koment. Siç edhe paralajmëruam që në fillim të Balkan Update për sot, zhvillimi kryesor që presim nesër është pikërisht takimi i Bruxellit, ku do të takohen Kurti dhe Vučić me delegacionet përkatëse. Ajo që dim deri tani është se janë dy çështje për të cilat do të duhet që për njërën të nënshkruhet dhe për tjetrën të paraqitet drafti. Bëhet fjalë për deklaratën për personat e zhdukur, e cila duhet të nënshkruhet, bëhet fjalë për zhduke me dhunë, dhe ajo që pritet të shihet është drafti i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Pikërisht për takimin e Bruxellit do të flasim me Fatmir Shehollin, është drejtori ekzekutiv i Institutit për Marrëdhëniet Ndëretnike. Fatmir, përshëndetje. Përshëndetje Linda, mirëdita. Mirëdita juve. Atëre, tema kryesore që kemi sot, siç edhe e thash, është pikërisht takimi nesër në Bruxelles. Ajo që do doja të dija nga ju, është pika e parë për cilën pritet që të nënshkruhet një deklaratë. A do të përmbyllet nesër apo mund të kemi ende probleme apo pjesa më e madhe e telasheve në fakt për deklaratën për personat e zhdukur ka ardhur nga Serbia. A pritet që të përmbyllet nesër dhe Serbia të mos ngurroj më apo të mos nxjerr më probleme? Për së gjithash i përshëndesim të gjithë shikues të juaj dhe juve personalisht, Linda, falënderit për mundësim. Ajo që duhet të themi haptas është që tash e disa vite jemi në këtë dialog i cili si duket vështirë po sjell rezultate dhe kemi deklarata shumë mos tom konfliktuoze, por diametralisht mjaft të largta njëra prej tjetrës në krahasim me atë çka Bashkimi Evropian po pretendon. Në këtë konceptin e kësaj që ka të bëjë me çështjen e të pagjeturve, konsideroj që ndoshta edhe do të gjendet në një formë e asaj që quhet nënshkrim, por
duhet ta kuptojmë se tash e sa vite jemi në lajthitje edhe nga bevrat e zyrtarë lidhur me këtë çështje të pasgjeturve, prandaj unë ndoshta mund besojmë që ndonjë në shkrim të jetë, por se si do të finalizohet, kjo mbetet shumë për të dëshiruar. E kuptoj, do të shohim nesër, po. Nga ona tjetër, ajo që duhet të apohojmë është çështja e jashtëzakonshme që ka të bëjë me draft të dokumentin e statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe, që për çudi më duhet të themi kështu çuditshëm, kryeministri i ynë, zoti Kurti, ka shkuar në Bruksel duke pohuar se ai fare nuk e din kush janë pjesë e atij ekipit menaxhues dhe që s'ka kurfar komunikimi me atë ekip. Kjo në parim na bën si pol jashtëzakonisht vështirë të kuptueshme se çka mund të ketë. Por ne si institut kemi ardhë disa të dhëna nga faktori ndërkombëtar e të cilat informacione na sillin ndoshta jo kështu të vërtetuar me 100% që nesër me tavolinë do të jetë një draft dokumenti si dhe kryesisht ka të bëjë nëse ju kujtohet para 2-3 muajve në Prishtinë është shfaqur nga Friedrich Heber Stiftung, një dokument i cili pa sjellur mjaft themi kështu temë debate më shumë, po debate. Po, po. Dhe në këtë kuptim ajo që ne kemi marrë vesh është kjo, sepse si duket hermetikisht është i mbyllur informacioni lidhur me këtë çështën që ka të bërë me asociacionin, por Linda duhet të them se jam shumë i zhgënjur me veprimet e bashkimit evropian dhe veçanërisht me zotin Lajçak dhe zotin Borelli, të cilët nëse ju kujtohet në shkurt të këtij viti kur ishte çështja e atij takimit të rëndësishëm në Bruksel dhe pastaj në Vogël, patën pohuar që pala e cila nuk sillet nuk sillet në parimet e këtyre çështjeve do të ketë domthonë ndëshkime. Ne këto ndëshkime nuk jemi fare duke i parë. E rasti i parë ishte në Këshillin e Evropës ku Serbia natyrisht që votoi kundër, por edhe të gjitha 5 vendet që se kanë pranuar Republikën e Kosovës ishin kundër, bile edhe Hungaria. Pati abstenim, në fakt Greqia abstenoi për t'i dhënë. Po ajo ka abstenuar. Merit për atë që. Por nuk u vot për. Dhe kjo na bën neve mjaft të dyshimt në vet parimet e Bashkimit Evropian, që mos harrojmë që dikur në fillim në vitin e kaluar, në janar të vitit kaluar, presidenti Biden na pa shkruar një letër e cilën ja pa drejtuar presidentes Osmani, ku thot se njohja është në qendër. Tash kam edhe kjo njohja në qendër, nuk është pjesë e fare e kësaj çështje që ka të bëj, prandaj jam shumë zhgënjym me këtë parim të qasjes së Bashkimit Evropian. Një farë ledhatimi i Beogradit zyrtar, më duket mua, kështu, është jashtëzakonisht i madh në parim me Prishtinën zyrtare. Fatmir, vetëm të ndërpres për pak, më duhet të bëj avokatin e djallit në këtë, sepse realisht Bashkimi Evropian nuk ka premtuar se 5 vendet mosnjose do ta njohin Kosovën. As nuk është kjo pjesë e marrëveshjes të paktën me atë që kemi parë. Problemi këtu është që, dakord, Kosova ka rënë dakord me marrëveshjen, edhe pse kjo njohje nga 5 vendet mosnjose nuk i është garantuar nga ndërmjetësit ndërkombëtar, ndërmjetësit evropian në rastin tonë. Por në fakt, me sa kuptojmë, nuk është garantuar as nga Shtetet e Bashkuara, nuk shohim të paktën që është garantuar nga Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë, duke qartë që shkelja që ndron në atë që Serbia në bazë të asaj marrëveshje nuk duhet të pengojë Kosovën për antarësim në organizata ndërkombëtare, ndërkohë që pati votën kundër për Këshillin e Evropës. Që ti ndajmë pak të dyja se në fakt janë dy çështje të ndryshme për shkak të marrëveshjes gjithmonë. Po më pajtohem absolutisht, por deshta vetëm ta bëj një farë kthjellimi të themi kështu të kësaj çështje, sepse jemi në lajthitje ndoshta edhe ne me deklaratat e kryeministrit Kurti, i cili pritshmëritë i ka të jashtëzakonshme, por ajo që ka po ndodhë në terren është e kundërta e asaj që po flitet. Ne duhet ta kuptojmë se Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe është obligim ndërkombëtar dhe Kosova, pavarësisht cilla qeveri
mund të jetë, nuk mund të ikë këtij obligimi ndërkombëtar. Mund të ikë, por sanksionet dhe dënimet për Republikën e Kosovës do të jenë shumë të mëdha që do t'i ndihmë ne popullin e supët tona. Nga ana tjetër, ajo që po vrejmë në kohëve të fundit janë disa çështje. Për shembull, serbët në veri, ne u takuam së bashku atje në veri me juve në veri të Kosovës, ditën e zgjedhjeve, dhe pam një mobilizim të jashtëzakonshëm të të gjithë serbëve që nuk dëshirojnë të marrin pjesë në zgjedhje. Eksakt, po. Dhe ishin në unison, duke dëgjuar realisht, s'po them urdhrin, po them mesazhin që ju erdhi nga Beogradi. Ishte e qartë. Po, dhe kjo na bën neve shumë të vështirë realizimin edhe të formimit të asociacionit. Pse? Sepse trungun, apo themi atë kuvendin ati asociacioni, do t'a përbëjnë asambleistat në 10 komuna me shumicë serbe, kryetarët e komunave dhe ne, në këtë moment kemi kryetar legal, themi kështu të zgjedhur shqiptar, por nuk e kemi 98% përfaqësimin e sërbëve në veri të Kosovës. Kjo e bën shumë të vështirë realizimin e tërë kësaj. Të shohim Bashkimi Evropian nëse ka ndonjë shkop magjik dhe mund ta rregullon këtë çështje, por ajo që e di sakt, nesër edhe poshtëse arrihet ndonjë, themi kështu, marrëveshje përsëri gojore, se vështirë do të jetë që në çfarë dokumenti, neve do të na nevojitë 150 ditë për çështjen që ka të bëjë me formimin e asociacionit. Dhe po them që në këto 150 ditë mund të mbahen zgjedhjet në veri ashtu siç do demokracia dhe të shohim ndoshta edhe mund të ndalem nga një nga gjithë kjo që po na ndodh. Por ajo që un po e bëj publike te ju, këto ditë, pas ditës së diel, kur i mbajtë zgjedhjet lokale në veri, dhe aktivistat e institutit tonë në veri të Kosovës, kanë bërë disa hulumtime lidhur me këtë çështjen që ka të bëjë mosdaljen, arsyet, motivin e të tjera, dhe serbët lokal të veriu të Kosovës ju kanë drejtuar krerëve të listës serbe, subjekti politik i regjistruam në KSZ, në Republikën tonë, që ta shuan tër aktivitetin politik në veri, do më në 4 komuna. Dhe kjo na kalon shumë për shtypje. Ne kemi biseduar edhe me disa, kemi provuar të bisedojmë me shumicën e krerve të këti subjekti politik, nuk kanë dashur që të na dhonë informacione të bollshme, çka do me thonë kjo, por morëm vesh më vonë nga burime të tjera, se atje do të formohet një lëvizje absolutisht gjithë serbe, e cila do të fut në veti, edhe ato iniciativat qytetare sërbe që i dikur kanë qenë kundër listës sërbe, edhe të gjithë të tjere të cilët kanë qenë pjesë jo e listës sërbe, do më në veri do të formohet një levizje përgjithshme. Ky moment na bën që ne të hapëm sytë dhe të shofëm si shka po përgatitet. Prandaj nuk e di kryeministri i Republikës tonë a do të jetë mjaftueshëm që të ballafaqohemi me këtë problematike cila do të na lind me siguri në ditët në vijim. E kuptoj. Fatmir, edhe më shumë për shkak të shikuesve, edhe të audiencës që kemi ta rishpjegojmë pak edhe njëherë, do mundohem ta përmbledh në dy fjali. Ajo që po pritet pra në veri është që lista serbe të mos ekzistojë më ligjërisht, legalisht, si një parti që përfaqëson serbët në Kosovë, partia më e madhe që përfaqëson serbët në Kosovë. Dhe ideja është që do të kemi një parti tjetër serbe, e cila do të përmbledh shoqërinë civile, iniciativat, nismat, profesor universitar, pra një lloj tjetër përfaqësimi i cili do t'ja vështirëson të Kosovës edhe më shumë marrjen me ta. Më korrigjoni ju nëse e kam gabim, por mendoj që problemi është që një parti e tillë, e cila nuk do kishte bagazhe nga e kaluara, që nga që nga kriminaliteti apo lidhja me grupet kriminale, kontrabanda e tjera të tjera, pra do t'ishte e përbërë në pjesën më të madhe nga njerëz të shoqërisë civile. Doja vështirëson të Kosovës të pak të prezentimin e tyre para ndërkomtarve. Sepse tani, kur flasim për listën serbe, e kemi të qartë, themi, okej, Radojçiçi, apo Milani, apo ky, apo ai, që janë njerëz që janë në listën e zezë shteteve të bashkuara, janë njerëz që njihen për lidhjet me krimin organizuar, kontrabandën.
A do t'ishte më e vështirë? Kjo është pyetja, se i rash pak gjatë, po duhet shpjeguar ndonjëherë. E kuptuat shumë mirë, por edhe për shikuesit e juaj, po plotësisht ashtu si ju e tash e theksua. Domthonë do të shuket aktiviteti politik i listës sërbe, dhe të gjithë profesorët, doktorët, mjekët, dhe të gjitha partitë politike, iniciativat qytetare, do të futen në një lëvizje të përgjithshme popullore, si thonë ata, në veri të Kosovës, jo në poshtë lumit Ibër. Dhe kjo natyrisht do t'ja vështërson më të madhe qeverisë të Republikës Kosovës angazhimet e më të tjeshme të pluralizmit në atë pjesë. Kjo çështje natyrisht nuk ka lindë me siguri për një moment, por definitivisht që ne do të ballafaqohemi edhe me ata të cilët janë listën e zezë amerikane, sepse po të kishte presione zoti Vučić që zotin Milan Radojčić mos ta ulte ofër veten nga Amerika, unë jam shumë i bindur se zoti Vučić nuk do ta lënë aty. Por si duket, Amerika nuk i bën presione zotit Vučić dhe zoti Radojčić e ka në mënyrë enorme, domthonë fuqinë ndaj sërbëve në Kosovë. Unë e pohova një ditë në një televizion këtu tonën, që nëse e kemi pasur vetëm një Radojčić, tash na kanë bërë 14.000 apo 20.000 në veri të Kosovës. Kjo e fuqizon idenë e çështjes që ka të bëjë vetëm me veriun e Kosovës. Prandaj, këto janë, themi nga instituti ynë, ato vështrimet të cilat po i dhom, si po më duket, që sërbët veriu të Kosovës po i dhom shumë ma shumë, themi kështu rëndësi, se sa edhe 6 komunave poshtë lumit Iber, që na sjell në një situatë, ndoshta për në të ardhmen, çështje, nëse nuk formohet asociacioni komunave shumë i sërbe, mund të kemi probleme dhe të natyrës tjetër. E kuptoj. Fatmir, të falenderoj shumë që ishe me ne në Balkan Update sot. Faleminderit shumë vërtet. Faleminderit Linda dhe për jush. Miqtë mi, isha me Fatmir Sheholli, është drejtor ekzekutiv i Institutit për Marrëdhëniet Ndërretnike. Sigurisht që fokusi ishte kryesisht takimi i nesër në Bruksel, Kurti Vučić dhe delegacionet përkatëse, dhe sigurisht temat që do të trajtohen, deklarata për personat e zhdukur dhe do të paraqitet drafti asociacionit të komunave me shumicë serbe, do të paraqitet për herë të parë. Por ndërkohë ka pasur gjëra interesante që e kanë parë këtë takim dhe marrëdhënien Kurti Vučić në një mënyrë tjetër. Pikërisht për këtë, kthehemi në anën tjetër të studios ku flasim për gjëra që shkojnë përtej politikës. Dhe në fakt është interesante që ta shohësh marrëdhënien Kurti Vučić përtej politikës. Pikërisht për këtë bëm fjalë edhe kjo kronikë e përgatitur nga Newsroom i APC News. Ndërsa këtë 2 maj në Bruksel pritet të mbahet takimi i radhës mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, përtej politikës larg shqetësimeve mbi normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve nuk kanë qëndruar as artistët. Ermira Murati, artistja e cila njihet edhe si Vajza Portokalli, është autorja e pikturës e cila bëri një bujë të madhe në rrjetet sociale. Imazhi Albin Kurti dhe Aleksandar Vučićit duke shkëmbyer një puthje në buzë është pjesë e projektit të saj artistik KIS. Murati thotë se nëse polemikat dhe mosmarrveshjet e krijuara marrin fund, popujt e Serbisë dhe Kosovës mund të përqafohen me njëri tjetrin. Dy krerët të paprikun edhe mënyrë metaforike dhe tu po shumë të shenjtë, kam vendus me i shoqin këtë mënyrë, pasi që përveç që po fletë për ta, po fletë edhe për dy popujt, si Kosovën, si Serbinë, që nëse bëhet ky bashkimi edhe ndalohen prej gjitha polemikat që janë kriju edhe mos marveshet, atëherë do e kemi këtë përqafimin e sinqert edhe këtë marrëdhënien e tyne që ndoshta në të ardhmen mund me qenë shumë pastërt edhe populli juon mundet me përfitu prej krejt qasjes së tyne. Si pas Ermira Murati, Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić luajnë rolin e drejtuesve në një spektakl, sa i përket dialogut mbi normalizimin e marrëdhënieve mes dy vendeve. Unë e shoh si një shfaqje Albinin edhe Vučićin, këtë rast Kurtin edhe Vučićin, të dy janë në një show, janë duke bërë rolin e tyne si të krerëve jashtëzakonisht të rëndësishëm edhe që kanë një rol të rëndësishëm, po në fakt protagonist të shfaqjes jemi ne që vendosim se si duhet me ulu gjithçka,
po ata kanë arrit me marrë atë primarin e protagonistëve neve dhe me vazhdu me qasin e tyne tipër arrogante dhe jo shumë korrekte ndaj popullit të tyne. Për artisten kosovare do duhet më shumë se takimi i 2 majt, që lideret politik të afrohen më tepër me njëri tjetrin. Veprën që e këmë paraqit on, janë shumë afër njëri tjetrit. 2 maj është prap takimi me dystyne. O mendoj që në krasim me veprën që janë shumë afër, i vynë edhe disa takime që këta mu afrun në që gjendjen së që janë tani. Ndërkohë, zëvendës kryeministri Belinda Balluku dhe ministria e shëndetësisë Ogerta Manastirliu janë tani në një takim me mjekët e infermierët në Spitalin Rajonal të Dibrës. Ka nevojë për mjekun e ri dhe do t'i përkushtojë maksimalisht për t'ia dalë dhe për të ecur sa më shumë. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje zëvendës kryeministja dhe ministria. Unë jam njëra nga infermieret e portalit që jam emëruar para 3 muajsh nëpërmjet platformës Portalit Infermier për Shqipërinë. Na është dhënë mundësia neve si të rinj që jemi të punojmë në vendin tonë dhe të mos zgjedhim që të largohen drejt Gjermanisë dhe shteteve të tjera. Kjo fal rritjes së pagave, siç thanë dhe ministrit më parë, fal kushteve të punës që ne jam përmirësuar dita ditës, gjithashtu mundësia që na jepet dhe nga stafi që është më i vjetër për të na mbështetur që ne të përmirësohemi profesionalisht. Faleminderit. Në radhë të parë, desha të falenderoja zonjën ministre për mbështetjen e pakursyer ndaj shëndetësisë shqiptare. Desha të falenderoja edhe zonjën zëvendës kryeministre, se për ne unë jam një nga mjekët e rinj, që jam Spiro Leçka, aktualisht mbaj pozicionin edhe të nëndritorit të spitalit. Unë mund të them jam nga mjekët e vjetër, por te mjekët e rinj. U bën rreth po më herët. U bën 3 vite 3 muaj që jam në këtë spital. Ndryshimi ka qenë i konsiderueshëm. Përpara 3 vitesh na u desh 3 orë gjys për të ardhur në Dibër. Sot besoj me 1 orë 45 minuta kemi ardhur. Për ne që jemi dhe familjarë. Sigurisht është më mirë. Kemi gjetur një ambient shumë miqësor, shumë të aftë profesionalisht. Në pjesën time, unë jam me specialitet kirurgi përgjithshëm. Kemi pasur aparatura që nuk i prisim se do ishin në këtë spital. Kemi pasur laparoskopin. Me krenaria themi që kemi bërë mbi 250 operacione laparoskopin këto 2 vite gjysë. Sigurisht kërkojmë kushte më të mira pune, si çdo lloj profesioni, por jemi të kënaqur dhe me këto rezultate që kemi arritur. Edhe njëherë ju falenderoj. Faleminderit, doktor. Faleminderit gjithëve. Miqtë e mi, këtu do të mbyllim Balkan Update edhe për sot. Unë do t'ju lënë në shoqërinë e kolegut Nertan Prifti me Sport Center. Bashkë do të qemi përsëri nesër në Balkan Update. Ndërkohë na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë apo cnews.al. Shihemi nesër, miru pafshim.